COVID-19 kanë prekur edhe mesim vënësit në Kosovë, vetëm në komunën e Fush Kosovës janë regjistruar gjithsej 10 raste, por mesimi vazhdon të mbahet. Në komunën e Malisheves, pas një rasti pozitiv të një mesim vënësi, janë mbyllur 2 shkolla. 10 mësimdhënës të Fush Kosovës, të cilët kanë rezultuar të infektuar me COVID-19, janë në izolim. Zëdhënës e i komunës tha se i gjendja tyre është mirë në përjashtim të njerit. A i sharoj se mësime është duke u zhvilluar si pas planit dhe se janë kryer të gjitha dezinfektimet e nevojshme. Tani në shkollat të komunës të Fush Kosovës i kemi gjithsej 10 arsimtarë të shkollave dhe një punëtor teknik që janë të infektuar me COVID-19. Dy profesori kemi në shkollën në gjimnaz dhe një punëtor teknik dhe tre arsimtari kemi në shkollën Mihal Gameno këtu ku edhe jemi dhe dy në paralele në ndamë që është në përtej rrugës andaj. Do të kemi edhe një rast në shkollën Selman Riza, kështu që do thotë kjo është numri i përgjithshëm i arsimtarëve që janë të infektuar me COVID-19. Shkollat janë të funksionuar në mënyrë normale, sepse ne kemi qenë dhe vazhdojmë të jemi edhe tani të përgatitur që të mbulojmë të gjithë do thotë këta mungesat e këtyre arsimtarëve dhe mësimi nuk është ndërprer për asnjë moment, sepse kemi pas zaventësime. Madje Topalli bërit e ditur se që nga kjo javë procesi mesimor do të zhvillohet në grupe. Është një vlerësim i institucioneve tona të mbrojtshme, edhe i task forces në shkollë, që procesi mësimor do të fillojë tani vazhdimisht, do të jetë në vijshmëri, do të thotë nga hëna, do të fillohet me grupe, ashtu siç është para po, dhe nuk do të ketë mësim nga distanca. Për të infektuarit në këtë komunë, dje kishte reaguar dhe dega PDK-s në Fush Kosovë, e cila deklaroi se komuna nuk ishte njoftuar për këto raste, duke e cilësuar si mungesë të transparencës. Përveç komunës së Fush Kosovës, edhe një rast me COVID-19 ditët e fundit ishte raportuar edhe në komunën e Malisheves, ku si pasoj 2 shkolla janë mbyllur, duke kaluar në mbajtjen e mësimit online, pasi rasti i ri është mësimdhënës në 2 shkolla.